Përshëndetje shikues të dashur të televizionit Dasma, jeni duke u shoqëruar me emisionin Ke Gzmet. Edhe sonte këtu në qytetin e Drenasit do keni mundësinë të ndiqni një histori dasme pikërisht nga një protagonist i radhës që na vjen këtu nga qyteti i Drenasit. Me mua këtu është zotëri Milazim Krasniqi, me të cilin do flasim për dasmën e tij. Zotëri Milazim, përshëndetje. Përshëndetje. E për cilën emisionin Ke Gzmet, na treguat që ju pëlqen shumë, shumë mirë që edhe ju tani u bët pjesë e emisionit edhe të flasim për dasmën e juaj. Zotri Milazim, fillimisht na trego se si jeni njoftu me bashkëshortën e juaj, jeni taku vet, apo me ndërmjetësus? Atëherë, ako me ndërmjetësus, me pse ti kanë thonë. Se asë kom po, asë veç boba, që ka po, anona, qashtu. Edhe apo më tregon sa keni qeni pajtimit me atë që ka zgjedh familja për juve? Shumë ma mije, shumë ma mije, shumë. Se ta shikëm e djemë t'i këmë bësenë, i kanë morë këtë, për morën të ashtë që pishëhon e që... Ta shma probleme për ko. Ska posë këtë, një ne pajtu për gjeshtu edhe... Po, mirë, ma mirë s'ko që shkën heqë. Zëtri, do flasim tani pak për dasmë, në atë ko dasma ka qenë krejtësisht ndryshe. Kësha pas shef me më tregu pak kur ka fillu, sa dit ka zgjatë? Ka zgjatë 3 dit, 2 dit, 3 dit, atëherë me kertë kolle, me qysh kanë mujtë, të mlu në kertët i në kanë. Dorshë më ka posë, këngatorë ka posë, mena e këna mojtë, një dhe gëtë e gëtë. Kanë pagu dhe fatyre të grota tje, kanë të burat këngatorë si me fullherike që të farë. Po baca, po më tregon, pse burat kanë dhejt veç, gratë veç, nërsa ta është rinë gjithë bashkë? Pse kanë nëjës atëherë që të kanë kuha. Qështë jenë për jubë, qështë të kanë jenë për jubë me mëse të me se kanë po kërë, të se kanë jetë, se kanë po qëshë. Zëtri, apo më tregon pak për atëherën e parë, kur jeni taku me bashkëshortën, ju ma herët nuk jeni taku asë njëherë, edhe me siguri e ke pas atë frikën që a ka me të pëlqyja ju. Tregon a kur hynë edhe andër, a të pëlqej nusja? Pëlqej, edhe asoj e fëllë, edhe fjolli, qiki, në sena, ke posat, ka thonë dikusha, diska, tha ja, unë, për mu tharë është mirë edhe, për mu mirë edhe, Shumë mire këna që, shumë mire, ma mire s'koqës. Ajo kryesoria, me pas një gjutë për bashkë. Zëtri, po nëse flasin për këto zakone tjera, kur keni shku për herët parë si dhëndër të familja nusës, ju ka bëndo një lojë si ka qenë zakon me ju bëllë të dhëndërët? Jo, s'ka bëndo. Po, qëfar loja kanë qenë ato që zakonisht janë bëllë dhëndërët? Dhëndërët ta? Po, i kanë qitë samorë dhe i kanë thonë tre herë. I kanë qitë vërë, ka unë gjatë të përgjimë. Unë gjithë që të aja, unë gjithë të i kanë shpërthi vërë, ja qëtë. Qasë e senë shkanë bërë, kërë. Bacë, apo më tregon tash përgjithsi, a matë mira kanë qenë dasmat e asaj kohë, apo matë mira janë dasmat që bëhen sëtë? Për njeve, matë mire në konë që të për pashmet. A për tri tash, tri nërsh, në tjeli, sëtë. Për bletë sërë së më shkunë të tjeli. Për neve, ja. Pa pëse nuk për ju pëlqen juve të ashtë të dasmat? Asën rrje, asën pëlqen zhurë me... Asën fëllë më kanë, asën fëllë në shka. Për porë një fëllë këtë të tonë nga e qinë. Ta është nga kush mo. Mosafirë kush ka izdikonë ke po, visht... iPhone-at, fërsh me gjistat, shletë kush. Koha ka ushtu. Koha, dhe me thonë me ko për ndryshojnë edhe gjanat e për do të me upajtu me realitetin. Zëtri, në kone ju i ka pas ndamje, mirë po ka pas shumë pak, dhe me thonë shkputjet martesave. Cilat kanë qenë zakonisht ato shkoqet që ndonë njerëzit në kone ju i? Shkoqet kanë thonë për dyja, si ja, konë se kanë kubuj, më dihova i ke thonë smerë vesh kur gjonë. Ja, konë, ka pas meta një shka. Jenë shkatru këtë mire dorës, asë e shkun gjëgjë, asë ke kun asë. Vetëm jenë do ashtu. Vetëm jenë do ashtu, së kanë pëllqyje. Po sot ka ndamje shumë a shumë se në kone juj, sot pse ka ndamje, që ka me ndamë batë? Po këtë,
Pak e kanë rritë menën, pak dikush kështu, pak e pashuhin të atë telefar bëtirje. Ta shë se përpohet s'kanë po. S'kanë po sa s'televizaj atëherë. Në radije, dikush, që kush ka mu që ka bu në radije në senës. S'ka po s'ko gjohë. Pat, po qaj kështë këshilu të rinjëve, mas me unda, me pas jetë mirë bashkëtore, me pas respekt për të vjetrit, edhe për gjitha këto, do me thënë, cila kishme qenë këshila juj? Kësa për mu bëti një fali që se kujto mirë e s'ka mo, vërta. Nështë asë bot, nështë asë plesni do vëtë njeri, po duhet me dëru dhe dhe fjoli. Se nga kërkosh. Për pas se me duru, do me thonë me duru fjallë, në fakt, këtu me sigurje keni fjallën për gratë që ndështë anë atë ko kanë duru shumë, sot nuk durojnë as pak. Ko anë do një këshil tjetër? Si qa? Jo, është. Allohaj, vëq, do të mjerë me marveshje, me kajtë, me sene. Se nuk shkënë, e me zhurë më shkë gjithë. Pat, falemderit shumë që ishe pjesë e emisionit ke kismet. Jo, falemderit. Falemderit. Shikues të dashur të televizionit as, ma ishe duke u shoqëruar me emisionin ke kismet. E ju vazhdojnë edhe më tutje t'jeni pjesë e programit tonë.